Ce-ne çabuk söyle. Besa sa dione ti e kini za notë dhe matë mirë se sa mjështëria. Mehmet, jëm bukën tome, mbesën tome. Që sa ditë kam të enda për ka të enda. As nuk e di ka ka mordhë, as ka përshkaj. E qka në kuf se shkan Mehmeti edhe nxerë prej aty pana vitnive? E në kuf që është ashtu? Ja poft hojrin qërit me hyqymet. Besa dhe me Hamitin po. Në këtë janë gjithë të vogël, është e ardhë një fëmijëve tonë. Shko kur të mëne, thuj që të ka qumi ishte. Besoj fort, se kërme të cilë dirën. Unë isha shku dhejtë e vorët, shko një vetë. Edhe ashtu si më konë halo. Atje i kam nonën e babën. Valla dvina e një bo. Lëmë one që ju kam. Edhe na lëmë që t'kemi ty. Këtu do t'me konë atë dyrtë që më thaj borri. A konë njeri këtë shpi mërë e? Më t'a keni i valizo? Vesh kur më sërë. Ka qokot, nomi duhet më ju një. Po fërkend, kur nuk bën më ju du. E të mërë shko thira kush jeti. Ani baja kjesë fat në gjo. E shko thirë më gjo thirë. Pasha zutën, kërë këm po që shish pasu në tu. Pash me veti, rritha ik, se lullje dritë ka këti. Veç ka gjash pesh për klem vetën. Makra i gjoth për dalëne, se aj. Të kom një gje, të i kaldo dhe qka feritës. Po thume një ka qaka. Aj ke po me janë mos o koma, aj kushin njef shumë jasë i qikës. Tha ik, rripune që aty se bol mirë ka ke. E tjera cene, lemi muhe. Ava edhe po ta mërmene, as i shpion një muna. Jo veç, me në va që deshte më mkallëzu, diqka. Qysh nuk po kallëzojone që ti nuk kemi i sabas e Gjafer? As ti nuk gëtë me kallëzu që... Ka që kërët nga kemë e donë? Shajnë dunë, kryqit dunë! A mos ka bova ki jaja kërë shumë sy qikës Mehmetit. Po kështaj, no? Gjafer kësë qika? Unë jam Dalina. Qika mutrës vëzë Gjafer. Ah, mërë bik. Ka njëherë po ta kam lakmi. E herën tjetër për dhe, të kime dit me shkru edhe me lezu. Unë kam me gjithë. Ta dish që është ma mirë ti me gjithë, për të mirën tonë. E, baba jam ta shështë. Nejse, se nuk do shta me të mërzitë. Prom, pështu va dhe qysh për jojgjve. Po thonte... Shola nuk po këthejet Hamiti edhe pak. Halo nuk e kam bo bukën koti. Ki me kry një punë. A i kem fjallë qysh i kena posë. E di se s'ke pos vakt se ke pos më morë me fjallë grave të maholës. E që shpënohet me që më balon trak mropa. Tem veç aferi. Se jo ty ve Hamiti për harë shpisë i ringoti, ma shumë se Roma. Faleminderit shumë. O Amit! Besa jo Amit. Po gospodin. Vete që i kënë tonë, kusht ka bëse lom dje të kroni? Osman, i kujna i? Jam djoli. Gatrim jem. Ta shëm fjetë, ta shashkoha me hiktu. Taleb, ti nuk e ki fort në hojë mujë më drukët. Shko shpet të kodre mole. Atje është gjura. I suvë. Është urdhën i komandirat kësë. Kapitan, po njën të hopa. Në të gati shkonë sëmë.